Zoti Mitat Havari. Mirëmbrëma, miq të dashur, rini shqiptare. Po ju sqaroj një çikë për të ishte gjë e bukur me artistin, kam vite pa e parë, se kuptohet që ne shqiptarët dhe gjejmë atë, si thonë, bishtin. Po kjo është e vërteta, kam vite pa e parë. Dhe koinçidoi, vajzat më thirrën për të folur, dhe ai ndërkohë përmendi emrin tim. Dhe janë koincidenca të bukura, apo jo? Unë do nis kështu. Rini shqiptare. Kohë më parë, ditë më parë, një person tha për ju që u vjen era parfum. Nuk më qëndroi mirë, si thonë fjalës. Juve ju vjen erë Shqipërie! Juve ju vjen erë lirie! Juve ju vjen erë demokracie! Djersa juaj është parfumi që sakrifikoni këtu për natë me 25 ditë përpara një pishe të tërbuar që nuk dorëzohet. Nuk dorëzohet se ka kusurin në kurriz. Është hajdut kontributesh që përmendi artisti. Është gjithë Shqipëria dëshmitarët, Tirana dëshmitarët, kur unë kam shkatërruar parkun Rinia, përballë krimit të organizuar, miqve të tij kriminal, bandita të regjur, Cosa Nostra, që quaj unë. Edhe guxoi, guxoi të më grabiste kontributin. Kam bërë shkrimi para shumë vitesh. Edi Rama ky hajdut kontributesh. Më futi dhe mik, po s'pushova, e pashturova,